Ky emision mbështetet nga Dushin e 14, e kom shumë veç kështu, edhe pse e iso dhe përfoni 260, ishi 260 e kod grafikune, po e iso dhe ma shumë se 260. Pas Volkswagen Golf 2, apo si shnihet ndryshe si vetura legjendare e Volkswagen, tek ne po ashtu vetura Golf 4 ka qenë dhe është mjaft e popularizuar. Pikrisht një të tillë prezantohet sot Ilirind Balaj nga Drenasi. Por po neve këtë shumë një Golf 4 të vitit 2001, me një motor për 1.9 TDI, me 3 kuqe apo RLS që quajnë ana. Por kjo vetur që po shohim nuk është nga ato të zakonshmet, në të janë bërë shumë ndryshime. 155 është fabrikisht, intervenimet që i kena bën to është turbina, 2260 e audio gjoshit, diznet i ko sport, bregaznin e ko sport, interkoleri është airtek i Audi TT RS-it, i cili përbalën deri në 405. Sopa e si ko për moment? Për momentin i ko 300. 300 kështu sakt i ko. Ai përveç modifikimeve për ta bërë më të shpejt veturën, ka investuar edhe në karroceri. Ekstra janë gollkaç diska, to fillu për diska, diska janë 32-shit cilët i kanë apunu, branikat janë, pora është i 32-shit original, front flipin, mropa për ashtë është i gollkaçit, normal Pacific është braniki, po e kanë apunu mu ato e kanë abon si më duke e 32 diçka. Po ashtu edhe pjesa brenda ka shumë pjesë të ndërruara apo të shtuara. Të rjenë mrena ullësët janë Ricara, Elkur janë krejt. Volonin e kanë abon Golf Passit GTI. Po ashtu edhe rypat mrena janë original GTI që i kanë abon. I kena përësi tekstra për ta, janë të kuq, dikon 300 euro nga kanë kushtu vetë që rypat. Deri tani ka shpenzuar mjaft shumë në mirëmbajtjen dhe pajisjen me pjesë shtesë, por planet e ti nuk ndalojnë këto, do të vazhdoj me modifikime të reja. Deri tashti, dikon deri 6500 i kena shti kështu që i kena shti lopsin të aman, kështu 6500 euro. A pritet halon me... Pritëm dhe punu në mëtër, për jo është ta nuk këna me ngu, se këna me lo që është ta ma në 32 më duke, lukin. E veç këna me punu në mëtër, me e bo dykun dherin 405, me nuk nga mja bërë.